Albulena Haxhiu nuk mund të dekretojë zotin Kurti. Sipas aktgjykimit, gjithmonë po flas. Kjo pra është çështja. Ju po thoni se zonja Haxhiu... Po them unë. Duke... Shiko, ai e ka thonë gjykata, s'po them unë. Ju po thoni tash duke interpretuar... Politika mund të vendosë ndryshe siç ka vendosë disa raste se ka... Ku thuhet kjo? Ku thuhet? Ku thuhet? Po dihet ba shka, presidenti do të me fillu. Presidenti ka kompetencë me dekretu kryeministrin. E ri, mandatarin. Nuk mundet ushtruesi i detyrës së jo, presidentit. Jo, pra, sipas këtij aktgjykimi, sipas këtij aktgjykimi zgjidhet presidenti. Po. E presidenti ose ushtruesi i detyrës, kem pas na 2-3 raste që ushtruesi i detyrës e ka dekretu presidentin. A qashtu? Po. Përfshi dhe rastin e zonjës Osmani kur ka dekretu për zotin Kurti. A qashtu? Po, po. Edhe në të kalumën ka ndodhë kjo. Okej? Po. Kjo është praktika. Po. Kjo aktgjykim, atë praktikë dhe kjo vlen. Me rregull kjo vlen, nëse do... Tash është qartësuar, atëherë nuk është bërë siç është dashur. Po.